Dhe ja ku jemi rikthyer në këtë pjesë të 4, atëherë tema jon shumë e bukur, gabimi i bukur, po e quajmë dhe unë për këtë temë kam një libër shumë i veçantë që është e papërsosur, e lirë dhe e lumtur nga Brené Brown. Ju a sugjeroj. Shumë rregullon gabimet kjo. Na jep nga një libër kaq të bukur për ta lexuar. Kisha bërë me mungesa atë. Gjithë këto herë, po. Tani do kalojmë në një lojë. Ju ngacmojnë çikun se kanë qef. Ngacmojmë çik njëra tjetrën më saktë. Po, se e di se kalon në publicitet, po unë do të thoja Ina, gabimi jot më i bukur kush është? Se ti vetëm ti na bën pyetje, në ty asnjëherë. Ku ti unë jam perfekte. Gjen pra. Vresha ka. Po gabimi më i bukur. Ma kishe pyet të publicitetit e kisha menuar çiko shumë. Se nuk e di në qoftë se mund ta quaj si një gabim të bukur, po nuk kam pasur një debat para se unë tyja në Shizon Top dhe unë nuk doja tyja në Shizon Top. Dhe kam bërë një debat me mamin që i thoja jo, nuk dua, unë dua të punoj, dua të vazhdoj këtë qëllimin që unë kam, nuk dua të bëhem pjesë e të gjitha, dhe mami ka qenë ajo që gjithmonë më ka shtyrë që shko. Po normalisht e mërzita pak. Dhe u bëra pjesë e Shizon Topit. Gabimi tjetër pastaj se janë dy, njëri pas tjetrit. Në finalen e Shizon Topit mami më tha, "A të vidha unë?" Tha, "Kota, thjesht jem atje." Kupton, thjesht nuk e dihet se çfarë do ndodhi. Tha, "Po sido që të jetë është fundi një rrugtimi tënd, unë jem atje për të mbështetur." Dhe unë i thash, "Jo, çdo të aty." I thash unë, "Hajde se xhirimi është do mbarojë këtu sepse unë nuk pretendoja që të fitoja." Në momentin që unë ka fituar, unë jam mërzitur aq shumë që mami nuk ishte aty. Dhe nga ana tjetër pastaj kuptova se sa e rëndësishme ishte që ta dëgjoja mamin dhe ta kishe gjithmonë me vete. Sepse nuk ka asnjëherë një mbështetje më të madhe se mami. Dhe gabimi i bukur është që ti sot je në top. Jam këtu me ju. Tani të vazhdoj të ngacmoj po se na kapi vapa. Okej. Atë, gota. Gabim apo fat i maskuar? E la shkollën për të ndjekur një pasion. Unë se kam lënë, po që i kam bërë të dyja. Nuk mendoj se Me është gabim. përshkruaj fjalën pasion, qa natyre pasioni? Po, ja për shembull radion. Jo, në këtë rast nuk e quaj gabim unë të paktën, sepse është një pasion që mund të çojë edhe më lart. Ky është rasti im. Totalisht. Ndërsa unë nuk e kam lënë. Unë po e vazhdoj dhe mendoj se e kam lënë pak pas dore ndoshta shkollën, sepse po fokusohem në diçka që po më tërheq vërtet shumë. I shkrova atij personi që më kishte zhdukur nga jeta. Gabim. Apo fati maskuar? Gabim. Si mendon ti, jena gabim apo fat, se kuptova? Po mund të jetë çik fati maskuar. Ah, faleminderit. Mund të jetë edhe fati maskuar, sepse nuk i dihet kurrë. Ndonjëherë disa njerëz, disa çifte mund të njihen në një moment të gabuar. Unë besoj shumë te kjo. Më falni, mund të jetë gabim, po kjo s'do të thotë që ne nuk do ta bëjmë. Do të bëj. Jo, unë besoj shumë te fati maskuar në këtë pjesë, sepse asnjëherë ti nuk e di nëse është momenti jot apo jo, dhe unë mendoj ta jetosh jetën ashtu siç ty të vjen dhe t'ia lësh të gjitha mundësitë për të shijuar. Domethënë, unë dua të gaboj në mënyrë që të mësoj. Gabofsha derisa të vdes. Mos të ngeli penga si gjë. Refuzova një ofertë pune shumë të mirë. Gabim. Është një super gabim. Por edhe në këtë rast shumë herë ti refuzon një ofertë shumë të mirë dhe mbasi të vjen një edhe më e mirë. Po, po gjithmonë ka 50-50. Ka nga këto. Po nëse të vjen ajo e mirë, pastaj super gabim. Do të thua më sill diçka të mirë, ai të sill ofertën e punës shumë të mirë, ti thua jo se do vi tjetër, e di unë. Thash po, kur mendjam thoshte jo. Fati maskuar. Super gabim. Unë ndesë fati maskuar. Unë e kam bërë këtë. Një diçka që unë kam mësu është që duhet me thanë gjithmonë çfarë ti do, çfarë ti mendon. Absolutisht. Sepse pastaj të paktën në rastet e mia unë pastaj tham ua pse. Kështu që tani na falni ju. Dy prej jush ju kërkoj falje me këtë. Kristina dhe Livia. U ktheva te një ish duke menduar se kishte ndryshuar. Ky është fati maskuar. E kam bërë unë, po mora dhuratën më të bukur nga. Jo, se kishim me ty, kishim me ty. Se dhe ajo. Edhe unë kam marrë një dhuratë gabim shumë të bukur. Rika, cili ishte gabimi jot i bukur? Ishte që martova. Beshaka. Ishte gabim që zgjodha babin e gabuar për fëmijën, por që gjëja më e bukur ishte fëmia im, kështu që
Ta gabim Super gabim i bukur, domethënë çfarë do tonat. Unë, me thënë të drejtën, gabim të bukur ndoshta mund të quaj një lidhje që kam patur para Xhanit, që më ka bërë të mësoj se çfarë vërtet kërkoj dhe do me thënë kush është personi që unë vërtet dua dhe kush janë pasionet e mia. Sa do Xhanin. Që ta them pak më mirë dhe më shkurt. Kam patur një lidhje me një person toksik, që në fillim gjërat kanë shkuar shumë mirë, ishim të vegjël, por më mbrapa dolën gjëra të tjera, normalisht rritemi, kuptojmë veten se çfarë duam dhe çfarë jo. Dhe kam qenë edhe në një shkollë që nuk e kam dashur, do me thënë kam vazhduar për ekonomi në Atë ka dalë më mirë? Dhe kam ndruar shkollën dhe kam zgjedhur gazetarin pas kësaj, pasi lash edhe partnerin që kisha, lash edhe shkollën që kisha dhe fillova një jetë të re kështu. Sepse e kuptova që s'ishte për mua dhe ndoshta atë periudhë, jo personin që unë mund të kisha, po ajo periudhë e jetës time mund të ketë qenë gabimi im më i bukur sepse kuptova vërtet se çfarë dua. Pra, sa e bukur është, domethënë të ndryshoj jeta 360 gradë vetëm nga një vendim që ti merr. Po që dua ta theksoj që edhe përpara se të kisha marrë drejtimin e shkollës për ekonomi dhe të kisha këtë partner toksik, jam marrë që e vogël me art, jam rritur me art dhe normalisht aty do kthehesha, do i rikthehesha prapë. Kështu që e bukur. E nisa një projekt pas një plan B. Unë e bëj gjithmonë këtë. Unë e bëj gjithmonë sa njëri e kam planin deri të zh-ja, që është vërteta. S'kam as planin a kur. Unë jam fare. Unë jam të bëhet si të bëhet. Çfarë është një gabim? Të dali ku të dali. Jo, gabim jo. Në fati maskuar. Unë mendoj gabim. Se varet si del, po dali për mirë. Por, nga një anë mund të jem dakord. Po dali për keq është super gabim. Mund të jetë gabim sepse mund të jenë edhe planet që të dëmtojnë shumë. Po. Nuk po flasim për gjëra të vogla, po për gjëra të mëdha. Tani dim këtë, rrëzohu 7 herë çau 8-ën, po pritjer. Nëse le dali ku dali. Deri tani jemi okay, edhe këto pa planet. E thash të vërtetën edhe pse e dija që do lindonte dikë. Unë e bëj gjithmonë. Unë e bëj gjithmonë. Kjo është gjëja më e mirë që mund. Nuk më intereson fare. Dhe di ndonjëherë mua më quajnë intrigante. Mraf pika. Pse them të vërtetën? E njëjta gjë që më ndodh dhe mua. Pse them të vërtetën, ti je intrigante. Po thash të Po kur e vërtetën tregon atë. sekretin në një që s'duhet. Ta di sekretin. Gabim. Ky është gabim shumë i rëndë një herë. Kjo është super gabim. Nuk pranon vandim kur ma ofruan. Edhe kjo është gabim. Mendoj se çdo kush ka nevojë për pak ndihmë ndonjëherë dhe Është e vërtetë. Mund të jetë ashtu. Unë jam shumë kokforte dhe nuk pranoj. E disa inati kanë ndonjëherë ata njerëzit që dalin dhe thonin bëra dola të gjitha bëra vet. jo, normalisht të japi një dorë. Sepse ndoshta dikush ta jep një dorë. ndoshta nuk të jep një dorë, po e disa e rëndësishme është që të kesh një person që nga ana jote mentale të ndihmojë, të flasë, të jesh okay dhe të mbështesë, të thotë që jepi se je shumë mirë, këtë duhet ta vlerësojnë. Dhe me këto. Do të jetë mirënjohësa, se shumë janë shumë mos mirënjohësa sot. Në këtë botë nuk jemi kurrë vetëm vet. Asnjëherë. Vim dhe ikim vet, po kemi gjithmonë bashkëudhtarët tanë. Mongocat e radios me vete. Me këto mesazhe, me bashkëudhtarët e mia, un po kaloj në publicitet dhe pastaj ne do kthehemi me një të ftuar shumë interesante që un mezi po pres të vi. Gjithashtu. Shihemi pas pak.